pas ditës bash. Lidhni ripin e sigurimit se ju e dini shumë mirë që AMG-ja është, do thoja. Që why not i është? Hajtë më e pëtë zërë, s'ka problem. Por që benzë, gjashmish, benzinë, këshu gjërash. Gjithsesi, një duartë të kike tani, për zërë tani. Miq, kemi një puntat fantastike sot, sot kemi një puntat, si ta them, me shumë tundje, me shumë bounce, bounce, bounce. Po, talem surprise, talem suspense, unë jam e bindur që juve tani e një këtu, që do ndodhi sot në Why Not. Unë kam përshtypje se ju gjithë të djelje një këtu, që do ndodhi sot në Why Not. Shu që? Vazhdoni, ashtu rini! Si për nxemje, le të fillojmë tradicionalisht me lojën me publikun. Ku i kam gocat e mia, se di që kam goca sot? Apo jo? Goca, hajde! Hajde e dashur, më pëlqen shumë, që kemi si e, si e kalon? Kë ke zgjedhur ti që të lozi me gocën tonë? Hajde, hajde, zemë! Kjo është gjithmonë pjesë e Why Not! Ti e gjithmonë pjesë e Why Not! Ti ke lozur disa herë, ti e gja kripi? Po. Okej. Okej. Po të të lëzhë me... A krepi është të dajo. Okej, unika, ka lëzhë shumë mirë, s'ka problem. S'ka problem. Ashtë t'i është një shenjë. Wadzë dzadza o djërësi ta nësë në veglat. Hajde, wadzë dzadza! Dhe ja ku jemi këtu tani me lojë me publikun, kam wadzë dzadza që është i blinduar aty me rathët dhe kam dyja krepat horoskopi. Do bo dyja krepat. Kush nga ju të dyja do fitoj lojë nuk e di, jam shumë kurioze të di. Ne këtë lojë e kemi zhvilluar dhe më përpare dhe kemi parë shumë feedback, me gjitha dhe nga publiku që ku kanë lozur janë në knaqër jashma se shumë. Ideja është, do kap një tullu mbacin me dorë vetëm herë në parë, pastaj me kokë, ting, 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 do i fusni tek brënda rethit të rozë dhe rethit të verdë. A krepi nëmër një ka rethin aty, a krepi nëmër dy ka rethin këtu, kështë unë këtu ri. Okej? Gjë gjë gjë, gjindohu. Tani është momenti imi preferuar. Një, dë, tre, jes! Hajde goca! Hajde goca! Hajde goca! Më pëlqen, më pëlqen! Jo, më të puzë, më të gjazë në buzë! Më të gjazë në duke do të puzë në buzë. E dhja që të qka do ndohte, e dhja që tu në Why Not do ndohte skandali. Of course, of course! Kërë bravo! Jepi një goca! Jepi një goca! Okej, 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 wa gjëgjëgja kush fitoj tani? Barazim, 4 njëra, 4 tjetra, të dyja, një nuk është fut? Një rozë nuk është fut. A, okej, ka fituar a krepi nëmër një, a krepi që ka qënë gjithmonë. Okej, jemi të raundi i dytë, pse jo duhet a bëjmë dhe një raund të dytë, le ti mundojme që goca, sepse në fund fare është probleme, i pije shumë të freskët. Atërë është momentim. Një, dy, tre, isë! Okej, ja, bravo, bravo, bravo! Jepi një! Bravo, bravo, bravo! Jepi një goca! Jepi një goca! Jepi një goca! Jepi një goca! Ka marun, marun, marun! Okej, maruan të lumbacet, vlam, si kemi të shiste, kush fitoj të shiste? Kush nga gocat fitoj ju lutëm regjia nëse mund të më flisni? Fitove ti zemra. Që kemi zemra? E dashur, ti duhet të vish gjithmonë në publiku në Why Not se që i ke shumë simpatike dhe elegante. Më pëlqen shumë. Por që, se jo, a krepi imi dashur të barë është të bukuroshe në elegante dhe të ikni të artist të lonsh të o gjaku. Mund të pini, ju lutëm duhet të bëni video dhe më bëni mua tag, që unë t'i bëjë ripost edhe t'a shofin që të gjithë, se sa bukur ka luet artisti lonsh të të gjaku, që kemi shumë afer mora njës. Okej, goca? Në e mërë të Why Not, do shkoni, do fini, do knaj që e një. Falim dhe i qënë për lojën, vazhdojnë i vajzat. Ua gjë gjë gjë, hajtë mbledim t'u lumbacën se është momenti i talenteve të reja, se kemi dy, jo një. Tani jemi në momentin e New Talent, talenteri këtu në Why Not. Për zgjedhur
për dy vajza. Normalisht ato na kanë shkruar këtu në Facebook, në faqen tonë zyrtare që kemi Why Not Ora News, por mos harroni që kemi edhe faqen në Instagram Why Not Show. Gjithsesi, vajzat na shkruajnë këtu në Facebook, u prezantuan, janë Adriana dhe Emma, 14 vjeç dhe 15 vjeç. Vajzat janë nga Durrësi, ato kërcejnë në Durrës, në fakt, Durrësi mbahet për talente kërcimi, por le të themi që këto vajzat janë disi më speciale, sepse bëjnë kërcim kontemporan. Ato kërcejnë në muzikën klasike, mix me moderne. Dua t'i njoh sa më mirë dhe, për më tepër, le të shohim një video të vogël që t'i njihni edhe ju publiku i midashur, si janë vajzat, dhe ndërkohë i ftojmë në studio. Goca, për t'i rregullojmë, një rregullojmë. Ndërkohë, më tregoni pak, ju keni studiuar që të vogla për kërcimin klasik, qëri majtë gishtave, me ato tantellat kështu, tip mjelmat. Paka shumë. Okej, edhe pastaj si shkoj, si devijoj mua beti? Të tërë filluam me duke bërë kështu kërcime, papat e para, baletit klasik. Pastaj filluam që në moshën 4 vjeçare. Që 4 vjeçare, ndërson ka filluar që në klasë parë. Dhe këtë profesor keni qënë? Me profesora Jan Plakun, që e përshëndesim dhe falenderojmë. Duke filluar me hapat e parat baletit, pra si qëtash, pas taj duke omar pak nga pak me kërcime moderne, latine, gjatë të ndryshme. Dhe keni bërë mix? Unë kërcim kontemporane që është mixi klasikes me moderne. Unë kërcim dhe klasike dhe latine po shumë. Bravo, shumë mirë! Ruma më ndryshme, ruma më ndryshme. Kush janë në ndratuaj, a? Të bëjmë pjesë e televizionit. Kush më mbështet për këtë gjë? Shoqëria më shumë. Ishtu ju shoqëria? Po, edhe familja. Familja është gjithmonë. Patjetër. Gjithsesi, goca. Unë di që ju keni përgatitur diçka për të kërcyer këtu për nesër. Kush vjen këtu si talent i ri duhet të shfaqë veten te talenti që ka. Keni dy kërcime, jo një kërcim. Kë kërcim do bëni të parin? Atë modernin? Me taki-taki. Taki-taki. Taki-taki? Oh, taki-taki! Girl, mua më përqen shumë taki-taki. Skena për ju, vajza! Të bëni dhe një kërcim nga këto kërcimet kontemporane, me që dhe ju keni studuar për baletin klasik, apo jo? Po ndërko, keni nevoj për gjë, një qik pudër, një gjë? Jo, duhet në ndrojme. Dhe një ndrim të shpejt. Një ndrim të shpejt, mos më thuar që do vish një streqe? Po, streqe, po. Streqe? Po të thëmë, po të mbaj se kajtë. Okej, atërë, me një po në tuaj. Adriana dhe Emma. Dy bukuroshet nga Durrësi me kërcimet e tyre. Bën kërcimin modern, taki-taki, tani kanë kërcimin kontemporan, që është mix me klasik me këngën e Rihanës, Stay. Goca, stage-i për ju.
Браво! Вайзат, шум то мира! Мусили микрофонин! Ню микрофон, лутем! Фалимдерит, фалимдерит! Гоцат и мия! А, и чик эмоцион? По умпсе майкшу. Pak fare, ishit shumë të mira, goca. Dhe unëroj, vërtet që why not jetë në trampolin për ju dhe të keni vëmendje mediatike, dhe pse jo, të fillonin televizion duke kërcyer. Jeni shumë të mira, goca, juroj shumë suksese, mund të vazhdoni. Shumë faleminderit. Kaloshe mirë. Wazë Xhaxha, ajde me si koltuqet, Wazë Xhaxha, se fillon tani zona e nxehtë. Ani është momenti të ftuar special këtu në Why Not. Unë jam fansja e ti. Ai ka një zot veçantë, megjithatë që është rritur me një familje jamaikane, mund ta quajmë si shqiptari që këndon shumë bukur me slengun jamaikan. Ai bën shumë i reggae dhe ndërkohë këngët e tij po dëgjohen në mbar botën, po kërcehen me koreografi nga kërcimtar të huaj, kështu që unë do ftoj në studio International Young Zerka. Ka ndryshuar këtu, ka ndryshuar. Ka ndryshuar, po në fakt Young Zerka ka qenë që në sezonin e kaluar këtu. Po, që welcome sërish Young Zerka. Tradh nuk pas kam palma, kam lule. Kam lule. Po nxjerr këngë njëra mbas tjetrës dhe po m'pëlqen jashtë asë shumë, kënga jote Lule Bor, I like it. Pasaj kënga Tink Tink, sa m'pëlqen ajo Tink Tink. Tink Tink ti besoj e kupton. Tink Tink është shkurt për thing. Thing. Yeah, thing. Aha. London slang. London slang. Yeah, thing, në fakt kam dëgjuar që je i mirë me këto thekse, me këto imitime, po prit, prit. Zerka, më trego pak tani për këto këngët që ke publikuar, si po shikon feedback-un? Shumë mirë, jam pritur shumë mirë. Mm-hmm. Feedback-u gjithmonë, unë kam pas feedback-un me që më përmendem ato balerinat e huaja ose internacionale që njerëzit fillojnë e kërcejnë, kam filluar që me Like Rihanna-n. Po, po, që me këngën Like Rihanna është bërë kështu. Ajo është international trampolin. Super international. Po, po. Edhe vazhdon e luhet akoma. Pas i ka bërë 3 vjet tani. Imagjino. Është fantastike. Por ndërkohë me koncertet, me punën? Me koncertet them drejtën kam bërë një lloj pauzi që nga shtatori. Aha. Kështu që tani filloj, po, filloj me koncertet. Do zaptosh klubet e verës. Shpresojmë, pse jo? Këngët janë vërtet verore, me pozitivitet, gjithmonë mundojmë ta heqim atë negativitetin, sepse na ka mbyt negativiteti, në mundojmë ti harojmë, ti lejmë atë. Ti lejmë njanë. Kick them out. Ti lejmë njanë. Ndërkohë jemi Tulla Production. Punoj me Brizin, po, me Brizin. Duke mirë bashkëpunimi? Shumë mirë. E përshëndes, Brizi është super qënë. E përshëndesin Brizin. Unë ty të kam marrë sa e sa herë në për intervista, nuk është është hera e parë që ne të dy ulemi në një intervist bashkë. Edhe mbaj mënë dikur që thoi e Rosë, mua më meni lojlë, kam qkuar të gjitha studiot muzikore, me gjithë kam lënë biset për të bërë album dhe masni nuk e kam byllë. Më vjen shumë që je pozicionuar, je stacionuar aty kudo. Të flasim për punë albume, unë tani duhet të kisha rreth 4 albume. Duhet të kisha rreth 4 albume. 4 albume, po flas me nga 10 kanë. Të përfunduara profi. Ose këto që po dëgjon, të mamë si këto mund t'i kisha dhe para 4-5 viteve. Por që? Unë nëse do kemë mundësi të luj një nga këngët e mia që kam pas para 5 viteve në një nga albumet, dhe thush që jo s'ka mundësi. Por që më vjen shumë mirë që jetë Tulla. Young Zerka, ne gjithmonë instagramojmë të ftuarit tanë. Kështu që normal i kemi përzgjedhur dhe disa foto të tuat. Okej. Në ç'kuptim? Po futëm instagramin tonë edhe shofë, qa vlenë me u komentuar këtu në studio. Ok, super. Për të komentuar këtu në studio. Ok, kalujme fotot e Instagramit e Young Zerka, kalujme foton e parë që kemi përzjedhur në stafit djallëzori Why Not, komplimentet e mija për këtë foto. Falemde shumë. I love this foto. Edhe ky look më pëlqen jashtë masë shumë të ty, me thë nuk duke është fare i shqiptarizuar. Doa të përshëndes 1-11 për... Për flokët. Për flokët, 1-11. Doa të përshëndes edhe Iljanin për foton. Për foton. Kjo foto është në...
Kjo foto është marrë nga një pjesë e një nga klipeve të mia që po vjen. Që po vjen. Po. Që do dalin në vazhdim. Është rrugës, po. Okej, okay, duket shumë bukur stili këtu dhe ti ke shkruar "This is gonna be a wonderful year." Atëherë kjo do jetë ti e quan këtë sikur do jetë viti jot. Patjetër. Ti tregon që po them se është viti im, po, po do jetë një nga vitet sepse kam shumë produkte. Mhm. Edhe ka erdhur koha që unë të mos i mbaj më produktet. Ja, tu zyrtar, po ti nxjesh vitrin për gjithë. Bravo. Fantastike. Kalojmë në foton tjetër të Young Zerka. Tani na fal një sekond. Kjo është super foto një. Është super foto. Po, është super foto. Tani, unë nuk do të pyes pyetjen në referent të gazetarëve. Amin, amin, amin. Sepse ti e ke thënë që jeni shok. Edhe thjesht shok. Po shihet që nga foto, më kupton se gjo këtu. Po. Zerka. Mos kap më flokët aty në stres. Gjo. Një shok nuk të bën një dedikim të tillë për urim ditëlindje. Happy birthday to my precious beautiful nature partner in crime. Gëzuar ditëlindjen partnerit krimit natyrale, të bukur, natyrale, të shtrenjtë që un kam. Të uroj gjithë të mirë, advice gjithmonë. Ja, përkthehemi, të lutem, përkthehemi. Okej. Okay. Gëzuar ditëlindjen të shtrenjtës, partnerit të krimit natyralisht të bukur. Të bukurës. Të bukurës. Wish you all the best, girl. There are lots of beautiful things waiting for you. Etjerë, etjerë, një urim në anglisht që i ke bërë shoqes të ande. Ta një fali se konë, se mu shok të miku, mërën për ditë lindje, për tojnë të ma shkujnë urimin. Madje, shkujnë edhe i qin o roza. As një qin, të jam një sugjerim. Hapsir me i, i, qin, roza. Të jam një sugjerim. Ndroshë shëri, ndroshë shëri. Një shok, një shok të abon urimin shumë të thjesht. Ja, po sa të thash, ndrosh shoqëri, të lutë. Okej, okay, mirë, që është një urim shumë, më vjen shumë mirë. Ajo goca e meriton të atë loj urimi. E meriton atë loj urimi, pa. Pa tjetë. Po se jeni bërë prapë follow në Instagram? Po së shlige ka shumë, Instagram një tesh është një loj butoni, më në këtëm shumë. Padashe, kishe në operacionin fshesa, fshive në njëmi veta, që kishe kote dhe ta kapi gishti Padashe dhe Ronela Hajatin. Kalon të foto tjetër e gjia. Komplimentet të mija për këtë foto më pëlqen një shumë se shumë stili jotë, pra ndaj e kam zjedhur, por, pa dashje, kur kemi parë këtë foto, na ka përsyt një koment. Ronela Hajati official. Këtu janë ato komente që më krahasojnë shumë me Marcelon, më këtën, po ta shofësh me Marcelo në Real Madridit. Ha, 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 okay, besoj, okay. Po, ti ke shkruar për këtë foto, u shif kush më doli para. Ndërkohë, Ronela Hajati official ka shkruar tu, mu të më dilni para, ju lutem, dhe ti ke shkruar tu ty të dalë mbrapa. Ore, mu një shok, nuk ma shkruan kur këtë gjë, me që një shok, flasim në teoritë të shoku, ta kuptan? Mëse s'kam thënë ndonjë gjë kush e di, kupton? I del nga mbrapa, ç'ke thon, asnjë gjë. Po më fal. Më pëlqen më mirë të dal mbrapa, më kupton. Le të themi që nga mbrapa dhe Ronela Hajati është goxha për të bagazh i butë dhe nuk është se rrëzohesh e vritesh. Kështu që like the cushion, like the cushion. Di butë. Nëse e lëmë me kaq, janë disa nga fotot. Ajo që sapo të diskutova kur sa hyre ishte që ti je mirë në imitimet. Unë e di që ti imiton. Mundoj, nëse e ke tip kështu humor tëndin. Kështu që, po sigur për shembull tani, ne të marrim disa imitime, disa dialekte, dhe mund të më flasësh me disa dialekte të caktuara? Hajde, okay, hajde, provoj. Për shembull. Sëse nuk jam në një thush, më këtëm që... Shketi, o zemër... Në regu. Okej. Young Zerka më fol pak në slengun Jamaikan. O, kjo shetisht. Rosa de, what ya do, girl? So you're laughing. Young Zerka, më fol në slengun Tiranës. O me Rosa Lale që bune ti. Young Zerka. Si kur e zbuta pak, e zbuta me Lale. O me zemra. O me zemra. O me zemra. O me jeta. O me... O me që bune ti. O me... O me... E kanë këtë omi. Omi, omi, it's like, e omi, what's up, e omi, omi, e omi. Më pëlqen, më pëlqen. Young Zerka, më fol pak në slengun Prishtina Li. Prishtina Li, tani... Kosovar, dialekti Kosovës.
Se bre, jena këtu dhe why not? Sonte me Roza Latin. Roza Lati është një prezantuese shumë, tepër shumë e mirë, e bukur, tepër e bukur. Tepër. Kukum, tranove, kresh. Kukum, ani bre, që... Katastrofe, katastrofe. Une katastrofe. A, je legend. Legend, je legend. Jo, ti je legend. Jak zërka, më fol pak në slengun e anglezve. English. Darling, can I have a cup of tea, mate? You know what I mean? It's like one of them days. I have like a... What can I say? It's like... What's today? Today's like Tuesday or Wednesday, you know? This is Young like the Porsche, Zeka. You know the Porsche part. Cock, it's a this is a little bit cockney, do you know what I mean? It's like A6, mate. Young Zeka I papa me tine. Shu flas në një me atë shoqen ton Sagerin, më fillon në njërën. E përshëndesim shumë Sagerin, më që morën bërë. Sagerin e ka të... Yeah, all right, mate, all right. Komplet angleze. Mate është, të më tonë, është kështu si, yeah, friend. Sagerin, unë jam kavja e saj preferuar, si s'u ka bërë sot? Sagiri ka dhe një pisë që i përdo shumë. Can I have a cup of water? Water, mate. Që është water. Pa, për ujë. Edhe unë e kam pas të problem, shumë, kur kam shku në Amerikë, edhe momentin i thosha, can I have a bottle of water, please? You know, the what? Të shifni një what? Se ata e kanë water. Për më tepër. Po, dhe ta zjasësh pak atë. Young Zerka, më fol pak në slengun French. Oh, oui, moi parler français un petit peu, it's been like a long time down here, but we are in France, we do a lot of beautiful things, like for example, we do cheese, we do a little bit of wine, which is beautiful, beautiful wine, and very tasty. Là c'est bon. Young Zerka, më fol pak në slengu brazilian dhe mbyllëm. Oh, okay. Brazilian, jo Jamaikan. Shive, po ta shofësh, brazilian flasin portugalisht. Po. Ta shofësh, dhe më thënë, unë, kur kam qenë në Londër, shpesh i kam nga truar, sepse, kur i digjoja kësho, më thënë, nga largë, më duke si kur për flisin Shqip. Shqe? Po, se e kanë atë. Uri bezhu, hej, roza. Ma ke bezhu, roza, e. Po që betalu, i tezhu, e. Obrigado, e. Young Zeka i papa, Young Zeka do bëjmë gëzuar. Gëzuar. Se je fenomen. Young Zeka, kemi bona siciliana. Kush nga këto të pëlqen më shumë? Po marr shegën. Me sheg direkte. Okej, mua m'pëlqen kjo aranca rosa. I love it. Të lutem, neve na e nxin jetën u xhaxhaxha, na sill ca hapse. Faleminderit. Ato hapset u xhaxhaxha kur do na e ndrosh u xhaxhaxha. U xhaxhaxha? U xhaxhaxha. Na e sill ato hapset kastile. Gëzuar. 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 Bona siciliana. I love it. E bëjmë çika anglisht. Ha. Cheers, mate. Që nga mirë, e shishme. Pa. Nice. Më tërgo pak për këto klipet të fundit, Lule Borë dhe Tink Tink që keni bërë. Keni pat një moment vështirësia, një moment që të gris bluza, apo të qak puca, apo të thy kamera. Ke parasysh ka gjithmon tripat të tjilë që je like, Te, po e filloj me Lule Borën. Lule Borë është gjiruar në Gjermani, në Stuttgart. është punuar nga, me producentin Gjampa, i përshëndesim. Edhe shoqen e vetë, i Lirën, aty më ka pëlqyer një gjë sepse ka qenë një lloj ekipit shumë i organizuar. Bravo, kur thua ekipi, po, unë mendoja se ishte vërtet ekip, aty ishte vetëm një person tek pull. Tek pull ekipi. Po, ekipi ishte një person tek pull. Tash i dash besoj, dash mos e besoj, po kështu ka qenë vërtet. Edhe ne, normale, te pisa e klipit, po... A i ka qenë tek pull, edhe çdo gjë ishte organizuar, dhe më thënë ishim, jash mund tishte minus... Pa? 13, nuk e di. Dishka, ti e di vetë Gjermanin. Kurse Brena ishte, çdo gjë organizuar në kuptimin që shkoje, gjiroje, ta zem një skenë këtu, ishte çdo gjë gati. Ndroje, Brena nuk ishe nevojt, për shumë të shkoje jashtë, ose të lodhet, ajde të abim skenë nga fillimit, të abim të gjë. Ishte përgatitur atë gjitha gati. E gjitha është gjiruar Brena një dite, Brena ditës. Bravo! Në më thënë mund të them me orë, bravo!
Ja, Gjerman ishte ky? Gjerman, po normal, normal. Gjerman, kurse... Qa të ekip një tek full person, s'ka shqiptar që e bën këto, qa thumë, o lale, priti se kose, na duhet ti qik ndim. Ne këshu jemi në tanë. Nuk, që mos jedhin posh, mos jedhin posh, edhe shqiptar për... Po shiko, nuk gjenë dy shqiptar me imenje. A se kemi këte, a thuj. A se kemi këte që gjithmonë qa dulloj bisede, do dali njoni që do mendojnë ndryshe. Gjithmonë. Gjithmonë. Kështu që më mirë që pas ka qenë vetëm një tek pulla, ai s'ka qenë organizuar. E di ti atë historinë, për shembull, kur kanë shkuar të parët, nuk e di çka kanë qenë ata korçara, po kur kanë shkuar në Amerikë, edhe shku në një qytet dhe i tha, "Tu kemi një shqiptar." "Ah, okay," tha. Kur u bën dy lëvizja, sepse tha, "O bo, le tani se do fillojnë dallaveret." Ah, imagjino, kështu që qëndron. Kur ishte me një ishte okay, po kur u bën tre pastaj fillon dallaveret, atë jo, bumi po lëvizun. Po për shumë. Që kemi prandaj. Po për shumë bu për këngën Ting Ting, Ting Ting. Ting Ting është zhiruar në Zyri, në Zvicër. Uh-huh. Në Zvicër edhe e mira, më thënë e keqa, apo e mira, të fillojmë. E mira ishte se, po ta shofësh klipin, aty brenda mund t'jenë rreth, më thënë nga motorat edhe nga... Po, godzaja investim. Makinat, nga mjetet, kënë qënë diku rreth mbi 1 milion euro. Ha, okej. Okay. Keni patë edhe një brazilian aty, përveç se Albanian Outlaws. Braziliani Dalmo, uh-huh. Brazilian normali, Braziliani është që këndon pjesën e parë. Uh-huh. Dalmo është... Por që patë është në Dalmo. Një... që nga emri. Dalmo duhet ishte këtu, sot. Por... Por... Unë bi rrugës pashaportën. Ata kanë një loj problemi si që kemi dhe në shqiptarë. Më harrojnë shpesh. Unë basë jo, vetëm punë e arresës, po... Harrojnë. Nuk e dizdu të asgjas më shumë, pa e përshëndesim, gjithësi. E përshëndesim, Dalmo. Hello, Dalmo. Ka qënë Dalmo, kurse qunat e tjerë, qunat e tjerë janë qunat di Albanian Outlaws, i cili është Rabiti dhe Adhurimi. Mm-hmm. Qunat janë me origin nga Kosova, në të shqiptarët e Kosovës, po jetojnë në Zvicër. E pra tërë, me që folëm edhe për këtë këngë Lule Bore, që keni gjiruar të gjithën brënda një dite, mua më ka pëlqyer jashtë masë shumë, do doja për këna i si gjithë publiku këtu që kemi në studio dhe të gjithë të lëshikuesi që në ndjekin Ora News, të ndjekin bashkarisht këtë këngë Lule Bore, nga Jan Zerka, dhe publicitet, po temi prapë të zona e nxehtë. Të falenderoj Oazin e Gjelbër që na sjell gjithmonë këto lule të freskëta këtu në studio dhe Bona Siciliana. Cheers. Cheers. Sa e mirë kjo Bona. Ke Bona. Bona si Bona. Fix. Tani Zerka ne kemi një lojë këtu. Vetëm okay. Një lojë shumë të shkurtër. Kemi edhe një lojë tjetër pastaj, po për lojën tjetër të duhet dyshe. Në kuptimin, duhet edhe një bashkëlojtar. E kemi menduar dhe bashkëlojtarin. Okay. Normal. Por kjo loja quhet lexo buzët e mia. Okej. Okay. Okej, okay, tani është rada ime. Okej. Okay. Mos u lëri çon se ta dëgjoj dhe digjesh. Uj ku qime në ndëron por zakonin se haron. Uj ku qime në ndëron por zakonin se haron. Uj ku. Uj ku. Uj ku qime në ndëron por zakonin se haron. Uj ku qime në ndëron por zakonin se haron. Bravo. Lartë, si e marrë shumë personale këtë lojë. Lëzanja, bitch, lëzanja, së që shikëm. Tani du të vazhdoj me titrën. Të vazhdoj pasaj? Jo, vazhdoj me titrën. Të vazhdojsh? Ok. Pa. Gjumnat e dit. Shkum. Gjumnat e dit me dritfi. Shkum atje. Shkum erdhëm. Shkum durës, erdhëm. Shkum durës, la prak, pasaj. U futëm pak. I. Aty, rritëm. Ki besim. Nga një makjato. Pastaj në 7. Gjumnat e dit. Bëmi gati. Shumë të thjesht. Se ke gjetë. Sa ke që qesh? Nuk e ke gjetë. Nuk e gjetë. Ja. Se gjeta? Se gjete. Me vërte? Jo. Okay. Edhe një shans. Ok. Gjumnat e dit me drit fik. Gjumnat e dit. Me drit fik. Qaj, u lezonin ti tani. Ok. Kalero. Kalikuq. Kalikuq ka një huq. E ka një huq. Kalikuq e ka një huq. Kalikuq e ka një huq. E gjeti, bravo. Jemi, mbaruam. Ok. 3-3.
Vazhdo ti tani dëgjoj këngën e Oli dhe Benji. Era në të të të. Una di që një e kampioni dhe emocioni. Edhe italisht. Oke. Okay. Më shikom mu. Oke. Okay. Qesh mirë kush ka dhëmbë. Qesh miu? Jo. Qesh mirë kush ka dhëmbë. Qesh mirë kush ke dhëmbë. No, nuk qesh mirë kush ke dhëmbë. Qesh mirë kush ka dhëmbë. Qesh kush qesh mirë kur i ka dhëmbë të bardha, normal, të zbardhës. Prit se mbaroj kanga, prit. Oh! Kam biki këtu tani. Okej, okay. Ja që është një artist i vërtet. E haron fare lojën e kam e një qesh kush qesh mirë, si ishe tani. Qesh... Qesh mirë kush ka dhëmbë. Qesh kush ka dhëmbë. Pa, okej. Okay. E gjeta. Lulia me limona. Lulia. Kolumbria. Kolumbria te mona. Ja, aty afër. Lulia. Lulia te limona. Bravo! E di pse e gjeta këtë? Se filloi një refren goc ashtu edhe sikur rapa. Duke se e fitova mu këtë loj. Okej. Okay. Hajde, vazhdoj. Qingji mirë. Në shave më. Qa thash? Qingji mirë. Më këshuash? Më këshuash? Qa të gjonë, thuje se vej me bip. Dhe e ke me pip. Qingji mirë. Një mizë. Si më ta shumë miza për shumë, më të thëmë, po miza. Më falni, më falni, kërkojnë ditë. Qingji mirë, pi në dy nëna. Qa janë të lojmi mika është këshus? Oh, lot. Atëre, Qingji mirë, Qingji mirë. Pa, me gocë, se... A, Qingji mirë. Pi, në dy cica. Tentativa fundit. Duhet ta themi ç'do, duhet ta them tamam. Po. Qingji mirë pi në dy nëna. Bravo. Pa. Bravo, e ta. Kjo është loja. Kjo është loja. E kuptoj bigi, can't you see? Ai, na. Tani përveç kësaj lojës, ne kemi lojën klasike këtu në Why Not, që është loja 5 sekonda. Okay. Dhe ne duhet ta bëjmë patjetër, sepse loja 5 sekonda ta tregon vllajë. Nuk është vetëm një lojë. Ne me atë lojë edhe njohim karakterin tënd. Okay. Është personalizuar enkas për ty, kështu që What the Jaja, të lutem, hajde na bëj gati tavolinën. What the Jaja. Gati për lojën 5 sekonda, Roza Lati, Jak Zerka dhe kjo lojë bëhet me një bashk lojtar. Okay. Unë mora vesh e theti aty në tavolinë, që iku deri në Prishtinë për të marrë njerëzit e vet. Kështu që straight out of Prishtina ka ardhur këtu pjesëtari i Albanian Outlaws, Rabit. Hajde. Po. Edhe duhet ta luajnë edhe në përklabe. Patjetër. Tani, unë thash Rabit, po ti e ke Rabit. Rabit. Si e Rabit? Mirë të sjerë. Mirë se erdhe, why not? Se ju gjeta. Do ulesh të konkurrit. Do ulesh të konkurrit. Jo, tani, jo. Tani jemi këtu. Seriozisht, bla.
Fillojmë lojën tonë, loja 5 sekonda, që është një lojë shumë e famshme këtu në Why Not. Atëherë, fillojmë. Zerkan, listo 3 pjesë të trupit të preferuara që i ke tek e dashura jote. Buzëqeshja, buzët dhe the backside. Pra ti ke të dashur. Të dashura ime the? Vërtet? Mos. Ma, e përdojnë! Ja, më se shme ke kap, adi këtu, adi këtu! Po, është dit e gjenjështra me prajtë. Ajde, okej, mirë, po. Atërë, kalim të këpjotja tjetër për Rabit. Thuaj tre shprejje që dëgjon më shpesh në Tiran, kur jenë Tiran. Lali, Plako, Fare. Nona më pra? Nona, nona, nona. Zeka, thuaj tre gjyra që bënë në banjo më shpesh. Në banjo më shpesh? Laj dhomët, këndoj dhe laj mendere. Listo tre pjesë të preferuara të trupit tëndë. Të parën s'pe përmeni heq. Okej. Dytën është trupi. Edhe... Veshi këtë përshë. Okej, jak Zerka, tre gjëra që bënë të dashurë në shtëpi. Prit njërë tani. Pim nga i gotë vetë, shofim film dhe... Dhe... E fundit, Rabit, thuaj tre mënyra se si e quan ti femrën tënde. Si e thret? S'kam femën, amu nëse kam për një kohë të shkurë të thras të dosta. Bic? Bic e thret për një kohë të shkurë të... Nëse kam për një kohë të shkurë, ose baby gal, ose shumë rol zemër, vetëm nëse dashurona, kjo ndodhë njëherë në 10 vjetë. Jo, a, hy, o, okej, o, okej. Ma shumë, ma shumë. Kjo është loja 5 sekonda këtu në Why Not, që kemi Rabit dhe Young Zerka. Lutë, Wajzaza, më cilë në këlltuës, nëse tani jemi pak sa në një intervjist vjekse. Ja, ku jemi tu, Young Zerka dhe Rabit. Komplimento për këngën, po e them sërishme që është edhe Rabit. Këtu nuk e di si u qëlloj që të bashkëpunonit bashk? Kujtë ishte ideja? Si ndodhi? Ideja ka ndodhë shumë, rastësisht. Sepse Damo e ka pas si beat. Brazilian e ka pas instrumentalin. Edhe ne kemi qënë në makinë, këta i thonë kërë. Në makinë. Kemi qënë Zvicër, por kemi qënë dikur në shopping center. Edhe dalë më e lëshon bitin, unë filloja Janisa pak me... Pusi mua në koko. Me vijat fixt. Pusi mua në koko. Oke, oke. Si mua në fuck with a loko. Oke. E kina morën telefon, kina shku në studio, ja kina njësë me përnu sene. E po këshu tafti bafti dalë një kërëve. Rabiti ka studio në shpikë, shu që direkt, po, unë i besoj shumë këtyre tafti bafti. A, oke, edhe unë. Kërë është tafti, kërë e kapë në momentin e parë, lere, ashtu mos e ndryshore, Edhe del pare, po, është vërtet. Nuk është maj vibe i që... është për vërtet një këtë shumë bukur. Shumë valim dhejre. Think, ta mama. Think, po. Atërre, për shumë, për këtë këngën, të bëjmë pak analizë, kuj ti dedikohet kjo këngë? Këtëve që në tojnë me bom, adin dojnë me ndëgju muzikë të mirë, ose ato na kina nëzirë thjesht me disponu njerës na për diskoteka, me bom fajra, për din... Me dediku, unë e personalisht kërkujna, po. Thjesht, ka qënë derima e til që i shkonte shumë, dhe se jo, më këtonë, edhe mbajte ma të pjesat. Se jo. Kush nga këto këngëtare tona shqiptare, për shumë, mund të kërcen të bukur, tink-tink, dhe nga këngëtare të huaja, ku di shkonte? Enca. Encës? Yeah, why not? Why not? Po, e ke do dik. Edhe Enca bën mirë twerk, e kanë gjerë dhe në Instagramin e saj, e kemi parë saj e saj, oh yeah, she can. Ajo që unë doja të dilja, është se një ndër këngët e Young Zerkës që është bërë international, është like Rihanna. Ma dhe ajo shumë international është bërë kjo kënga sa që e diskutuam që është edhe koreografi. Për shumë zysha kërcimit huaja, e kam bërë këtë këngë koreografi. Si për shumë që është një kërcimtare ukrajinase, që e ka emrin, prita njëse, bjemrin e ka interesant. Emrin e ka Anastasia, kurse bjemrin e ka Shelekovska.
Anastasia Shelikovska ka bërë në formë kërcimi, koreografi, këngën Like Rihanna të Young Zerka. Unë dua ta shohim pak tani këtu me vëmendje që të prezantojmë këtë personazhin ukrainë. E shohim pak videon. Kjeli. Okay, okay. You gave me that's a twerk, dude. Pa, pa, pa. Park, park, park. Le të themi që nuk e vetëm ti international, sepse jo, edhe ne. Mbaj çufi, mbaj çefi për. Edhe ne jemi international Young Zerka dhe ne kemi bërë tonën. Ne kemi kontaktuar zyshën e twerkut, sepse ajo në Instagramin e saj e ka twerk teacher. Zysh twerku. Ne kontaktuam Anastasia, ne thamë që do kemi Young Zerkën në studio dhe Anastasia ka bërë një video, ka një mesazh për ty. Kështu që ju lutem, ta ndjekim video mesazhin e Anastasis. Hello Young Zerka. A do you lësh në lëndë për mua? Më shkuptim. E kishte nanën e twerkut? E ka marrë vesh edhe Ukraina që... E kishte nanën e twerkut? Nuk e di, vla. Nuk e di, dhe lësh Ronelin për mua, tham duket. Anastasia, të përshëndesim! We say hi to Anastasia! Hello, Anastasia! Much love for you, girl! Go and shake it, shake it! You just twerk it, Anastasia! You do it very good! Okay! Tani do përgjigjesh këtu për Anastasia? A little bit of vodka and in that set, Andrew. Po. Po! Për Anastasia? Po, hajme po, normali. Po, s'kam në një gjë, më këtëme, po... Kalzoja të vërtetën. Të vërtetën, o? Vërtetën. Pra Anastasia, ma bëni dhe me sy. A i syni aty i... Ka diçka. Ka diçka, vërtetë, oke. Dojë me ndojë, ti themë Anastasia, dojë me ndojë. Ti athemë rusisht, dojë mësoj di fjallë rusisht. Të bëjë dhe një video, dojë a bëjë një video. Anastasia ishte shumë simpatike, shumë kinge, këshu që ne blërsa shumë që bëjë video për ne. We only joking, we play. Yeah, we play. Le themi që Young Zerka është një stimul i twerkut këtu në Shqipëri. Do me thënë, nëse ka një këngëtar këtu në Shqipëri që stimulon vajzat të tundin, është Young Zerka. Dhe, duke qënë se je artist shumë i mirë përsa i përket slengut që ke dhe stilit që ke, ne kemi përzjedhur disa video që më le ta quajmë këtë si twerk parade. Do me thonë, me që keni këngën tink-tink, thamë kënga tink-tink, do një tink-tink analizë. Që që ajde bëjmë një tink-tink analizë së bashku. Analiza tink-tink do të thotë. Ne kemi... Êshtë ajë momenti mani tink-tink-tink, mani tink-tink. Ne kemi se cili nga një tabel. A, është u dhe. Dhe kjo është për 3 pikë, kurse kjo është për 2 pikë. Që do të thotë, 3 pikët janë maksimale, 2 pikët janë, jo, kesh, sepse së mund t'i quajmë kesh, po pak shumë. Atere, regjia ju lute, mund të më nëzirë një pak me radhë videot, kush janë femrat që bëjnë tink-tink më bukur, dhe neve do i votojmë, do i apim notën tonë. Okej? Atere, fillojmë countdown numri 5. Tink-tink, pussy tink-tink, jo pussy më në koto, që më në fuck më të loko. Kërë ka zënë korendi? Aje, dhe të maqë? Aje... I e për 2, o? Po. 2, jo 3. A i korendi së shaqë i letë, o? Kalojmë në countdown, kalojmë tek videoja e 4-t. Pusë ting, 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 pusë ting, ting. Okej, këtu janë vajzat e klipit. Që më në fuck më të lodë. Okej. Gocat kanë disa pjesat të ishe bëjnë edhe më mirë të erkun. Se të kjo pjesa që shkapë këshu të pjesë e klipit, po... Do e transmitojmë atë. Jo, se kemi, asë ne kemi pa live. Kemi pa tur... Që nuk e ka në video. Ajo pjesë është e video. Po pëse më të mirën, si a gjerut para kamerës pjesë në më të mirën? Se kanë vënë. Se kanë vënë, më nuk e kanë vënë. Po gjithë se si jap 3 pikë. 3 pikë, 3 pikë e ma o. Okej, countdown videoja e tretë. Pusi ting ting ting, pusi ting ting. Jo pusi më në koto, që më në fakë më të loko. Opa, opa, opa. Okej, okej. Po mua dy. Edhe për ty 2, po pëso për ty 3? 3 se...
Donin të shifni në sy, ku e diun. Mënyra... Në fakt, ajo ishte Anastasia. Ajo që tha, do e lësh Ronelën për mua. Po, ja pra, shikon, do gjithmonë me, e paska me synin, gjithmonë. A, ashtu, okej. Okay. Countdown videoja e dytë, këtu, në Ting Ting Analik. Prit, do ta shpjegoj. Këto gocat, përshëndetje, këto gocat këtu, këto janë profi për... Profesoresha. Më thënë, tubi nuk është hiç asgjë, po më kupton për to. Ëm ishin një çikë zebra aty. 10 pik, 10 pik. 10 pik, 10 pik, 10 pik. Ashtë kënga e Cardi B's me... Me siguri. Ndërkohë... Cardi me shoqet. Kemi video në fundit. Video e fundit, countdown, ting ting analizë. Ja dhe tre pik. Po pa, ishte twerk me tamam. Ishte twerk tamam, me lëvizjet. Pra je dakord, pra e pranove që e Ronela. Jo, më jo, me twerk unë. Ah, okej, mirë, okej, më fal, fal, jo, unë gatrova unë rrugës, më fal, vlla, unë gatrova unë rrugës. Okej. Po po bësh si ka gatuar ti. Po gjitha të ting ting do me thonë, i përbaluam si i përbaluam gëzuar, o, oh, të lutem, rabicë, jam e bindur shumë. Jam shumë, gëzuar, lo. Cheers, gëzuar. Roza, gëzuar. Ere, suksese në programin në gji, apo... Më me lipneri në gjumë, jam e bindur që të kanë zënë të në gjitha të shumë. Dhe si mas më zvite gjitha e lulebore aty. Ha, për International Young Zerka, që profesor ka ishë bukë për Shqipërin me këngë të tia, me këngë që i bënë këndo, të zotë huaj të kërcej, dhe me gjitha që ke guxa vite që je për publiku shqiptar, ti pa tjetër, që të keme të, do kurazdoj është në Why Not me yllin në emrin tëmë. Pa një shumë. Ka falim dhe i të rapi! Kështë e kënajsi!